Parku kombëtar Divja Karavastas quhet jo vetëm për shumëllojshmërinë e bimëve, por edhe për atë të kafshëve dhe shpendëve. Njëri prej specieve që folazon vetëm në këtë park është edhe pelikani kaçurel, i cili tërheq vëmendjen e vizitorëve të shumë. Pelikani kaçurel është në park është i vetmi vend ku pelikani folazon. Pra është ishulli pelikani, i cili është një monument natyre, është pikë unike ku pelikani kaçurel folazon dhe shtohet në Shqipëri. Përveç pelikanit kaçurel që është ndruar në simbol të parkut, nuk mungojnë edhe atraksionet e tjera për vizitorët, qofshin ata shqiptar apo të huaj. Simboli i parkut është pelikani kaçurel, por nuk është vetëm pelikani, ka dhe atraksione tjera, ku shumë vizitorë mund të zhvillojnë aktivitete ndryshme, mund të bëjnë shëtitje me varka, mund të marrin bicikleta për ndjekur shtigjet e parkut, të cilat janë të markuara, marrin informacionin qendrës vizitorëve që ndodhet pas nesh dhe mund të shoqërohet nga specialistët nga disa vende të ndryshme që janë atraksion. Në këtë hapësirë është ngritur dhe funksionon edhe qendra e riabilitimit të shpendëve të egër e para e këtij niveli në vendin tonë. Pas nesh ndodhet qendra e riabilitimit të shpendëve të egër, e cila është e para qendër e këtij niveli në Shqipëri. Kemi patur raste suksesi të shpendëve të ndryshëm, Lejlek, Huta, Skifter, të cilët janë gjymtur dhe kanë ardhur në qendrën e vizitorëve, kanë marrë mjekimin nga specialistët dhe pastaj janë lënë në liri. Pra janë mbi 10 shpendë, të cilët tashmë janë bashkuar familjes tyre në natyrë. Numri i shpendëve në këtë park është tepër i lartë, duke u shndruar në një nga arsyet pse vizitorët zgjedhin të kalojnë fundjavën dhe jo vetëm në këtë hapësirë ku natyra është treguar dorë lëshuar.